pra jemi në kushtet e një narko-republike, e cila nuk ka më asnjë legitimitet. Zgjidhja vetëm është largimi një orë më parë i Edi Ramës, një qeveri anti-mafia, e cila të shkëpus të shemb lidhjet e politikës me krimin, dhe këtë s'mund ta bëjë Edi Rama. Me marrëzirat që këput planet sekrete, planet kundër krimit gjithmonë janë sekrete. Kujt ishte Top Dëngla? Plan sekret kundër krimit që e di Edi Rama nuk është plan kundër krimit. Prandaj, zgjidhja vetëm për vendin, jo thjesht për opozitën, për Partinë Demokratike, është largimi një orë më parë i një njeriu të provuar katërcifrisht. Nuk ka shqiptar dhe nuk ka faktor perëndimor mos ta ketë qartë përgjegjësinë politike të Edi Ramës për shndrimin e Shqipërisë në një narkoshtet, dhe kjo do të mjaftonte për çdo njeri të jepte dorëheqjen. Natyrisht nuk mjafton për Ramën, ndaj opozita do të vazhdoj betejën për largimin e tij dhe të qeverisë së tij, dhe do të vazhdoj të zgjeroj koalicionin me çdo qytetar shqiptar dhe çdo faktor tjetër politik dhe jo politik për të realizuar një mision kombëtar, një imperativ kombëtar.